Bas vëllezat më të mirë të Kosovës për grup mosha deri në 20 vjet janë bërë bashk. Reprezentacioni i kësaj gjenerate nga kjo e hëni ka filluar stërvitjet intensive para se të nisen në Rumani ku do të luajnë në kampionatin evropian në divizionin B. 17 basketbollistët e ftuar nga selektori Etonigja për disa javë rresht do të përgatiten në palestrën e shkollës së mesme Sami Frashi. Edhe pse është vetëm dita e parë, selektori është i kënaqur me basketbollistët e përzgjedhur. Për suazat tona janë djemë më të mirë të cilët i kemi në Kosovë. Këta janë e ardhmja e reprezentacionit A edhe shpresoj që do të mundohemi të japim maksimumin në gara cilat në presin në vim. Vetë basketbollistët po e konsiderojnë nderë që do të apërfaqësojnë Kosovën në kampionatin evropian. Për këtë arsye thonë se nuk do të mungojë as angazhimi. Besoj se secili në ekipën tonë kena pas lojtar të mirë, kena mujtë marrë secili diçka pis një lojtari në ekip. Edhe mundem me ushtru, edhe besoj se fitoret kanë mungu nëse ushtrojnë a mirë. E përballet me skuadra tjera nuk pritën të jenë të leta. Konkurenca është e fortë, grupi që s'dihet si 2 vjet, rrolla e grupit është e fortë, ama si vjet ja kena njës pak më herët me stërvitje, po presëm që kena me kur sukses më shumë se vitet tjera. Skuadra Kosovës për grup moshat U20 prej datës 14 deri më 23 korrik do të qëndrojnë në Ordea të Rumanisë ku do të zhvillohet kampionati evropian. Së bashku me Kosovën në grupin D është edhe Irlanda, Hungaria, Portugalia, Moldavia dhe Kroacia, e cila konsiderohet favorite e grupit.